Përshëndetje Lauren, faleminderit për kohën. Përshëndetje Euronews, përshëndetje Greta, pranësit të ndaj me ju këtë bisedë. Ti je në Londër sot, ku po kryhen aktivitetet të ndryshme për shkak të jubileut të mbretëreshës Elizabeth. Na trego pak për atmosferën, për aktivitetet, çfarë po ndodh në kuadër të këtyre festimeve. Po, unë për fatin e mirë jam duke studiuar në Londër dhe qelloj që këtë vit është jubileu i platint i mbretëreshës. Mbretëresha është monarku i parë që feston jubileun e platint. Këto ditë ka patur aktivitete nga më të veçantat. Njerëzit kanë erdhur jo vetëm nga të gjitha anët e Anglisë, por nga të gjitha anët e botës. Ka patur turma jashtëzakonisht të mëdha. Janë të gjithë emocionuar dhe është një entuziazëm i paparë në rrugët e Londrës. Kanë pushtuar sheshet, kanë pushtuar rrugët. Dhe aktivitetet për këtë jubile do të zgjasin 4 ditë. Kanë filluar që dje kur ishte një dita hapse e jubileut, dhe është një nga festat më të mëdha që Britania feston për monarkun e saj. Ndonjë aktivitet më i veçantë që të ka mbetur në mendje nga këto që janë kryer, se di që janë të shumta aktivitetet në çdo cep të Londrës? Po, janë në fakt mira aktivitete që po kryen, sepse Londra është shumë e madhe dhe në çdo cep të saj po festohet për mbretëreshën Elizabeth. Aktivitetet të veçanta kanë qenë parakalimi i djeshëm i gardës, i trupave, i pjesëtarëve të bandës mbretërore të muzikës. Gjithashtu përshëndetja që mbretëresha i bëri popullit dhe të gjithë turmës që ishte duke e pritur për daljen e saj në balkonin e pallatit mbretëror. Ishte e veçantë edhe përshëndetja që bërën forcat ajrore mbretëreshës. Në fakt, edhe tani në këtë moment ka aktivitet që përndodhin në basë shpinës time, ku është dhe pallati mbretëror. Sot ishte një shërbim që u krye te katedralja e St. Paul, dhe aty ishin gjithë pjesëtarët e familjes mbretërore me përjashtim të mbretëreshës, e cila për shkak të intensivitetit që pati dita e djeshme, nuk ndje mjaftueshëm në formë për të marrë pjesë në meshën e së premtes. Dhe u bë lajm në fakt mungesa e mbretëreshës për gjatë ditës së sotme. Dihet, ka ndonjë informacion nga mediat britanike në rast se do të marrë pjesë në aktivitetet e ardhshme? Për momentin, pallati mbretëror nuk ka bërë ndonjë njoftim nëse mbretëresha nuk do të marrë pjesë apo do të marrë pjesë në aktivitetet e ardhshme. U bë lajm në fakt që ajo nuk ishte ditën e sotme në katedrale për të marrë pjesë në tjertë familjes mbretërore, por kjo gjë nuk i ka penguar njerëzit që të dalin dhe të abrohorasin dhe të festojnë për të gjithë këndojnë në turmë dhe thrasin zoti e shpëtoft mbretëreshën, dhe diçka tipike britanike. Pati dhe disa protestues që donin në fakt i prishim duket festimet për gjatë këti jubileu. Çfarë dihet për ta? Po, është një turm e madhe në fakt dhe ka përfaqësues nga të gjitha organizatat, ka përfaqësues të pjesëtarë të ndryshëm, edhe ka patur edhe raste që disa njerëz nga turma kanë dalë ose janë përpjekur. Por nuk kanë qenë serioze ose të vazhdueshme, apo jo? Jo, nuk kanë qenë as serioze as të vazhdueshme. Në përgjithësi është mbizotërimi i frymës entuziaste dhe i frymës festive. Lauren, po ashtu në rrjet flitet se ka kushtuar shumë, madje ka disa postime në rrjet që thonë që ka shkuar rreth deri në 1 miliard pound gjitha shpenzimet për këtë jubile. Edhe ka pasur dhe pakënaqësi sa duket në rrjet për këtë harxhim që do i kushtoi xhepit të britanikëve. Pikrisht edhe unë kam hasur disa informacione të tilla që aktiviteti po kushton rreth 1 miliard pound, por gjithashtu thuhet se akoma nuk dihet shifra e saktë e këtyre festimeve. Megjithëse festimet janë të shumta dhe nuk do ishte çudi që kosta e tyre të jetë lart. Kjo gjë nuk përsëri nuk i pengon njerëzit që të festojnë dhe të dalin dhe të mbështesin mbretëreshën Elizabeth, sepse simboli i saj është ende tepër i rëndësishëm për shtetasit e Britanisë të Madhe. Është një atmosferë vërtet e veçantë dhe ata që kanë ndjekur nga afër do ta kenë një kujtim për gjatë gjithë jetës tyre, pasi është viti 70 i saj në front dhe është diçka që nuk është edhe aq e zakonshme, që nuk ndodh shumë shpesh. Shumë faleminderit Lauren për informacionet. Faleminderit ju, kënaqësia ime.